ndryshe nga punonjësit e administratës në bashkinë e Fierit, për të cilët u miratua rritja e pagave, për punonjësit e pastrimit kushtet e punës kanë mbetur të pandryshuara. Ndaj këtë të hënë, rreth 30 punëtorë të ndërmarrjes së pastrimit të njësive në bashkinë Fier u ngritën në protest me kërkesë për rritjen e pagave. Të indinjuar punonjësit e pastrimit thonë se pagat e tyre janë minimale dhe të pamjaftueshme për të siguruar jetesën. Ne kërkojmë ngritjen e rrogës, se për vetë tyre ta ngritën rrogën, e bën na 1 milion e gjysmë. Dhe mua mbajnë rrogë time, nuk la dele sapi. Plus kemi halle familjare. Po, rrogat e tyre të administratave ata e rritën. Kurse ne punëtorët që punojmë në 1 milion mikrobe në sekond, kemi një vit që po flite që do ngrijeshin rrogat, në rrogat tona prapë në vend. Nuk po shqim dot familjen. Ndërkohë, përveç rritjes së pagave, ata kërkojnë edhe përmirësim të kushteve të punës. Punonjësit e pastrimit në Fier thonë se nuk ju paguhen as honoraret. Nuk ka kushte pune as ngjë nuk ka. Po nuk ngrit rroga, ne nuk vëm punë. Desha të miratohet, ne nuk vëm punë. 300.000 lekë e marr, mo 200.000 lekë ngelen xhep. Këtë pagën 500.000 lekë. Ja më tepër nuk japin ata. Ne punojmë gjatë gjithë muajit, punojmë dhe të shtunave nuk paguhemi. Kemë rënë në një pikë të përbashkët, që asnjë ai do shkoj punë derisa të na jepë rrugëzide drejtori apo bashkia. Pas protestës, News 24 u interesua në bashkinë e Fierit për shqetësimin e ngritur nga punonjësit e pastrimit, ku kryebashkiaku Armando Subashi pohoi se pagat janë të përcaktuara me VKM, ndaj nuk mund të bëhet asnjë shtesë sepse bie në kundërshtim me ligjin. Sipas tij, bashkia e Fier në buxhetin e vitit 2025 po planifikon për të stimuluar punonjësit me forma të tjera, si pagesë të orëve shtesë ose shpërblime mujore.